Ish komandanti Wagnerit Azamat Uldarov që publikisht pranoi se kishte kryer krime lufte në Ukrainë, është arrestuar dhe kërcënuar në Saratov Oblast, raportoi media pavarë ruse Medusa. Autoritetet e shoqëruan Uldarov për t'u marrë në pyetje dhe ai u prit nga një grup hetimor, pjesës së cilit ishin katër mercenarë të Wagnerit, që fizikisht e sulmuan dhe kërcënuan atë për dëshminë e tij, shkruante Medusa. Media opozitare ruse Gulagu.net publikoi një video më 17 prill ku Uldarov dhe Aleksej Savichev, të dy ishte burgosur, pranuan se kishin kryer krime lufte në Bahmut si pjesë e grupit mercenar Wagner. Në një intervistë me Gulagu.net, Uldarov tha se ata kishin marrë urdhra nga themeluesi i grupit Wagner, Yevgeny Prigozhin, për të pastruar gjithçka në Solidar dhe Bahmut, çka do të thoshte të vriste këdo i dilte para syve. Savichevich pranoi se kishte hedhur rreth 30 granata në një grop me 50 deri në 60 të burgosur ukrainas lufte, të plagosur dhe dezertor të Wagnerit, duke shtuar se ai duhet të përmbushte urdhrin dhe të shkonte të ngrohej pasi ishte shumë ftohtë. Uldarov po ashtu pranoi se kishte vrarë rreth 100 civil ukrainas që strehoheshin në një bodrum, bashkë me një vajzë që u lërinte dhe që nuk ishte më shumë se 4 apo 5 vjeç. Më vonë Savichev tha për një media tjetër të pavarë ruse, Verska, se rrëfimi i tij për vrasjen e 10 civilëve ukrainas, përfshirë edhe fëmijë, ishte vetëm 10% e asaj që ai kishte bërë dhe kishte parë. Kjo është vetëm 10% e asaj që unë mund të tregoj. E për këtë 10% është shumë po fshihem tani si 1000 në Rusi, tha ai. Prigozhin një përgjigjë deklaratave të Savichev dhe Uldarov duke i quajtur ato të rreme, e duke shtuar se Wagner nuk ishte prekur kurrë dhe as nuk do të prekte fëmijë.